do të flasim për gruan në politikë, një temë e cila është mjaft interesante dhe sigurisht që nxit shumë debate, shumë diskutime, ndoshta edhe këndvështrime të ndryshme, por gjithsesi ne do të mund të japim një mendim për sa i përket pozicionit që zë gruaja në politikë veçanërisht në vendin tonë. Po ashtu do të mund të diskutojmë nëse kjo është fal aftësive të vetë gruas, është fal mundësive që i jepen, është fal meritave apo thjesht mund të jetë favorizuar, ndoshta nga ligji, ndoshta nga gjinia tjetër për respektimin e asaj që ne e njohim si barazi gjinore. Për diskutuar për këtë tematik, unë kam në studio shkrimtarën e mirënjohur zonjën Diana Çuli. Mirë se erdhët, zonja Çuli, kënaqësi të kem në studio. Edhe unë ju falenderoj që më thjet pikërisht për këtë temë. Dhe gjithashtu nga ana tjetër do të na bashkohet përmes Skype-it për pak minuta zonja Elsa Ballauri, mjaft e njohur për një sër tematikash, por veçanërisht në tema të tilla që kanë në fokus gruan apo në aktivizma të tillë. Zonja Çuli, dua që ta nisim së bashku bisedën, meqense zonja Ballauri për pak do të na bashkohet përmes Skype-it. Dua ta nisim me pyetjen e drejtë për drejtë. Sipas jush, a është gruaja e favorizuar në politikë, ndoshta duke marrë vendin tonë si fillim për ta zgjeruar edhe më tej temën? E favorizuar nuk më duket, sepse edhe thjesht po të nisë qëllim nga numrat, është shumë pak numra se sa burrat në parlament për shembull. Nuk është se janë 50-50, ose gruaja është 55 dhe është e favorizuar. Edhe po të ishte 55 në një utopi, do të ja kishte fituar, se me vota fitohen ato, ose do të kishim një ligj që e lejon të ti të fitoje sa të doje. Nuk tëj, por me qënë se ne flasim për një kuotë të caktuar, e cila duhet të përmbushet sa herë që nuk përmbushet, ka zgjedhje, asnjëherë nuk përmbushet. Në këtë rast e lidhim pak edhe favorizimin. A ju e quani favorizim kuotën? Jo, nuk e quaj favorizim kuotën, e quaj ligj për një shtres të diskriminuar të popullsisë. Po, kemi edhe zonjën Ballauri, nëse mund ta përshëndesim? Po, patjetër. Përshëndetje zonja Ballauri, kënaqësi të kemi në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ne jemi në studio me zonjën Çuli ku kemi vjuar edhe bisedon për temën e ditës sot. Po, mirë se u gjithë unë, nuk e di a dëgjojmë mirë apo jo. Po, dëgjojmë shumë mirë. Përshëndetje okay. Elsa. Po, zonja Çuli. Përshëndetje dhe unë, Diana. Po, zonja Çuli, mund të vjoj me argumentet. Jo, unë jam mbështet se jo ka shumë njerëz që nuk janë, por kuota nuk është se është një shpikje shqiptare. Është, ne ishim të fundit ndoshta që ecëm në këtë drejtim kur arritëm të hynim në demokraci dhe ndoqëm një përvojë shumë të gjatë të vendeve perëndimore, po jo vetëm. Jo vetëm, shumë vende në Afrikë kanë adoptuar në Azi, India për shumë vitet e fundit ka hyrë në kuotë dhe ka një ndryshim të jashtëzakonshëm. Kuota ishte një sipas OKB-s dhe sipas direktivave të BE-s, kuota është një mjet funksional nxitës. Është një mjet korrigjues, është një mjet përmirësues, është një mjet mbështetës. Nuk do të thotë që është kopi magjik. Nuk do të thotë që un po vura 30% i zgjidha të gjitha çështjet e gruas. Por un e vë një herë si prezencë, e detyroj si prezencë, se nëse un nuk e detyroj si prezencë, ne do të kemi vetëm 2 gra si kishim në parlamentin ose 4 kishim në parlamentin e parë të 92-shit ju ndoshta nuk ishit lindur, por ne ngelëm mask kur pam që vetëm 2-3 gra ishin në parlament dhe gjithë pjesa tjetër ishte burra. Kur unë kam bërë një herë një përvojë politike, po, në 2005-ën, kemi qenë vetëm 10 gra në 140 burra, dhe në ato vite ne vendosëm kuotën, dhe u bashkuam gratë që ishin në koalicionin e djathtë me ato që ishin në koalicionin e majtë, u bashkuam për një qëllim, me ndihmën shumë të madhe dhe të shoqatave të grave ndërkombëtare, të parlamenteve, të grave në parlamentet që na mbështesnin dhe që na mësuan edhe se si të ecnim në këtë rrugë, si ta fitonim, si të luftonim. Dhe që nga ajo kohë deri më sot ka një ndryshim të jashtëzakonshëm, le të themi numerik dhe prezencë. Pastaj mund të dalim edhe në efektivitetin. Po, do dalim patjetër edhe te kjo. Ndërkohë që edhe për ju zonja Ballauri vlen e njëjta pyetje siç për zonjën Çuli. Sipas jush, a është e favorizuar gruaja në politikë? Zonja Çuli thotë që në asnjë mënyrë nuk është e favorizuar, ju si mendoni? Sigurisht dhe unë kështu mendoj që nuk është e favorizuar, por sigurisht për këtë duhet folur edhe më shumëllësisht dhe me qënë se është fjala për kuotën. Mendoj që të them drejtën, unë kam qenë një nga ndër ato që nuk e kam dashur kuotën fillimisht, madje e kam analizuar pse nuk e kam dashur dhe kam menduar se gjithmonë një rrugë, sidomos e grave, por e kujdo,
do të ishte më mirë se kur shkonte në mënyrë shumë të natyrshme. Dhe me thënë, duhet të pristim dhe risa ato vetë t'jen të zonjat për të përbaluar edhe sferën politike. Në fakt, kam kuptuar me kohë që nuk është kështu dhe u binda vërtet që kota ka është e nevojshme. është e nevojshme, por jo gjithmonë mbajtur për një kohë shumë të gjatë, se është si puna saj që jep një patirinë dikuj dhe pastaj edhe në momentin që mëson të ecë vetë avash-avash, ka nevojë për atë patirinë. Pra ju thoni që i krijon varësi dhe një farë dembelizmi deri diku? Po, sigurisht që do krijoj varësi, të mos në një vend edhe në një shoqëri e cila është e prirur të luftoj të tjere dhe të luftoj një individ e ashmëte, por kërës është mësuar që atë individ të shikoj në krye, dhe naturisht i ka ndruar edhe vizioni, a i individ i ka ndruar edhe vizionin politik, ose atë të traditis që kam bajtur dhe ratere. Me gjitha të kuota, por mendoj që për sëri kuota është e nevojshme, dhe ka qënë nevojshme në Shqipëri, se tani, ka qënë nevojshme se pari si shtatë Diana në aspektin viziv njërë nuk e këshin par grada i shumë të ishin në qeverisje, në parlamente, tjere, tjere, dhe sigurisht aspektin viziv për shumë i rëndësishëm. Por është prapë si e punë e Paterices që kur kalojnë vitet, kanë kaluar 30 vjetë, dhe gratë janë shtuar në numër, por nga nga tjetër nuk ja u shohën forcën e vërtet dhe ka një rënje të cilësis, ose nuk kanë dhënë, nuk po japin dot atë mesazh dhe atë model që ne presim të krijojmë të kemi nga gruaja, kjo pastaj e bën dhe kodën qik të diskutushme dhe do themi që një kodë tani le të vazhdojmë, sepse në atë fazën e pare ka dhënë një loj rezultati, do vazhdojmë tani të një qik atë loj procedure dhe atë loj mekanizmi, do gjem një mekanizm tjetër, apo si do vazhdojmë? Kjo është për mua një pyetje cila duhet më gritur. Në fakt, për këtë do pyes zonjën Quli tani, si mendoni zonjën Quli për këtë kuotën e barazisë gjinore cila është vendosur, a mendoni se duhet të hiqet edhe të lijet konkurencës së lirë e gjitha? Sigurisht, ndaj dhe unë mendimin me Elsën, se këto i kemi diskutuar ndër vite, jemi të dyja që kemi bërë rrugë shumë të gjatë në shoqërinë civile dhe këto debate i kemi bërë gjithmonë, i kemi bërë midis nesh, i kemi bërë me partneret tona. Për shembull, mua më kujtohet kur kishim partneret e shoqata franceze dhe më kujtohet kur ato kërkuan në parlamentin e tyre të vendose, ato e kërkuan 50%. Këtu e në vitet 2000, e kërkuan 50%, nuk e pranon të parlamenti, dhe 160 shoqata grash franceze nga gjithë Franca, janë ullur një muaj para parlamentit, 24 orin në atjen, Disney dhe Zjarë, që të bënin presion që ne e duam kuotën. Arritën, është e bugur, kjo gjë ka ndodhë dhe me vëndet të tjera, arritën, sot me gjithë ato kanë një tolerancë, kanë më tepër se sa ne, po jo 50, kanë arritur të 35-a. Dy vënde janë Europë, që kanë arritur maksimumin, që janë Finlanda dhe Suedia, janë 20, e kanë me ligjë 50, po kanë arritur derit e 20. Kjo është një argument për të thënë që sa e vështirë është të marrësh të pushtet, të politikës, të vendimarrjes. Se edhe në të rast, kur është një kuotë, për shembull, nuk mund të arrijet. Që është e shkollimi, që është e ambicje, që është e dëpërtimi. Se vetëm një detaj, është një pushtet që e kanë pasur bura 10.000 vjetë, ose le themi 2.000 vjetë, mos shkojmë aq larg. Pushtetin e politikës. Është shumë e vështirë, këtë pushtet mashkullor është shumë e vështirë dhe këtë pushtet që kanë qenë mentalitetin e njerëzimit që kanë vetëm burat. Shkrimtarët gran në Angli në shekullin 19 vinin emra bura se si o botonin librin. Jo ti marrësh karigen e vendimit, nuk është e letë. Kështu që mund tjetë pak artificiale, po ajo prezenca, ajo sasia nesër mund të kthehet në cilësi dhe unë jam me Elsën që me kalimin e kohës ti duhet kërkosh pasaj shumë më tepër cilësi, nuk duhet të biesh, se nuk kemi dhe ne burat më të mirë të Shqipërisë në parlament, apo jo, se e kërkojmë gjithmonë vetëm të gratë. Por me kohën, për shumë më kujtojtë më thoshin suedez, na thoshin suedezet, që ne mendojmë, ato thoshin të kundër të ne Paterices, ato thoshin që ne mendojmë që në qofë se shtë kombi, nacioni, shoqëria mësohet me vendimarjen e grave në pushtet, në qeveri, në parlament, atëre një ditë bukur nuk ka më nevoj, sepse ato do votohen natyrshëm, do vi 50 natyrshëm. Me gjitha të, jo, jam dakord me ty, nuk është shumë e letë.
thuash, por se more dy shembuj të shkëlqyer, Francën dhe Suedin, aq më tepër Franca që dihet lëvizjet feministe atje janë jo vetëm lindur, por janë frymzuar dhe kanë frymzuar gjithë botën. Domethënë është një paksa një background i ndryshëm, sepse të themi atë që është pavarësisht nga disa individë, thosha gra, pavarësisht nga një punë që kanë bërë organizatat, asnjëherë gratë shqiptare s'kanë ndenjur përpara parlamentit ditë e natë që të heqin çdo gjë, sakrifikonin çdo gjë për të marrë kuotën dhe për të marrë asgjë tjetër. Të jemi realist, në Shqipëri, edhe drejta e Toj të njëtet në kone zogut, u dhe nga parlamenti, u dhe nga burat, edhe më vonë u dhe nga burat. Nuk ishin gratë ato, nuk ishin ato sofragjistet anglezet të cilat u vranë, u prenë, u sakatuan në mënyrë që të merrin drejtën e votës. Dhe është shumë e rëndësishme kjo, një background i tillë, kur gratë luftojnë vetë, po luftojnë shumë, sakrifikojnë shumë, janë, do me thënë, sakrifikojnë me jetën e tyre, atëre është shumë e ndryshëm. Edhe në vazhdimësi, kur të jepet diçka, ajo akoma nuk kuptohet si ç'duhet. Dhe unë mendoj se kjo është drama ajo. Kemi një dramë që s'është njësoj me vendet e tjera të Europës. Ato sigurisht do t'ju jepet vetë pastaj vota, sepse natyrshëm e kanë caktuar vendin e tyre në shoqëri. Ndërsa neve e kemi një problem sepse po na kthehet pak bumerang edhe ajo kuota. Sepse gratë janë tani përsëri në duart e burrave, do të thënë ata vendosen për kuotën, ata vazhdojnë të ti manipulojnë në një farë mënyre ashtu me mënyrat e tyre. Kështu që ne jemi në një moment, them unë, që ne duhet hapim së pari një diskutim shumë të thellë, shumë të përgjegjshëm për këtë dhe me shumë seriozitet. Dhe ta kemi një gjë në vazhdueshmëri, do të them jo një gjë të cilën e themi një herë dhe e harrojmë, por në një gjë në vazhdueshmëri. Nuk do shpërndahet kaq gjerë dhe kaq lehtë, do thosha, sepse dhe bisedat feministe dhe lëvizjet feministe në Shqipëri nuk kanë kaluar kaq ashtu si duhet nëpër debate feministe. Ne nuk e kemi filluar dot atë debatin feministe natyrshëm. Po dhe si kur ta fillojmë nga pak, kjo ka një vlerë dhe mendoj se me një brez të ri i cili di më shumë edhe sikur është i angazhuar ose sikur prit që ti thuash diçka dhe dofta të përgjigjet, mund ta bëjmë këtë përpjekje. Po unë mendoj gjithmonë se kjo ka nevojë prapë për sakrificë. Çdo fazë gruas në Shqipëri ka nevojë për sakrificë. Pa diskutim që po, do ta diskutojmë edhe në vijim të kësaj bisede. Megjithatë, dua të mbetemi pak tek politika, meqenëse ajo na duket si fusha që mund të sjellë ndryshimin edhe për masën më të gjerë. U ndalëm tek postet, veçanërisht tek gratë të cilat janë në politikë, që ndoshta edhe pse kanë përmbushur atë kuotë, kanë ndjekur rolin shëmbullin i cili është dhënë nga kryetari, duke mos dhënë një shëmbull të tyre, duke mos ofruar diçka nga vetja e tyre. Dhe në këtë rast, ne kemi parë që në disa poste janë vendosur gra, të tjera nuk kanë pasur kur një grua në drejtimin e tyre. Për shëmbull kemi pasur dhe kemi kryetare kuvendit grua, zëvëndës ministre, ministre të jashtme, të mbrojtjes, por nuk kemi parë një ministre të brendshme. Pse? Nuk them se është një çështje themeltare. Gjëtë kemi pa tjetër të brëndshme, të kemi pas të mbrojtjes dy erë. Nuk ka qëlluar ndoshta, nuk është gjetur personi dur, se ministri i brëndshme, ose ministri e brëndshme. Ministria ndoshta ma të veçantimë pale, përsa i përket rolit saj. I më në qëllë të përmëndjes, po më kujtojt në një ministre e brëndshme europiane, deri tani, si duket gratë këtu po druhen, që ta marin në ministri, dhe burat po druhen, ata që marin dhe vendimet më shumë, por kjo nuk është do të thotë, se janë në shumë ministrit të tjera të vështira, nuk është se nuk janë. Për shumë, nësot kemi një grua që drejton parlamentin Europian, të drejtosh Europën, është gjë shumë e vështira, apo jo? Më duhet e bëj pak avokatin e djallit, si do mos në këtë teme kam pak sa të vështir, duke qënë feministe, e mbaj veten, por a ka ndonjë rol veçanërisht politik, ndo një pozicion, ministri që një grua nuk mund të bëj? Jo, nuk e mendoj. Mund të bëj shumë, se sa bura kanë dështuar në ministrit e tyre, sa në ndruar në ministrin e brëndshme, do të thot që janë të përkryer, nuk është provuar në një grua, le ta provojnë. Se nuk e ndërmarim, me ndoni një nisën tjilë, që ne kemi një grua. U kapët në ministrin e brëndshme. Qof në kryet të shtetit, qof në kryet ministrit, me qënë se ka një rëndësit vëqanë si ministri a brëndshme. Mund të jetë një paragjykim,
Mund tjetë që Shqipëria ndonjëherë nuk është Franca, si tha, ose Finlanda me Suedin, edhe këtu këtë bësh dhe shumë me të fortët, edhe ndoshta gratë nuk duken se janë, le të themi, nuk kanë atë kapelen e shëmtuar të të fortit. Ndoshta ka një, mua më kujtohet, mund t'ju jap një shembull personal. Po, patjetër. Kur shkoja në fushat në 2005, kisha një zonë të gjerë jugore, shkoja në shumë fshatra nëpër male, dhe gratë që ishin shumë të dashura, shumë të mira, shumë të mençura, dhe ato thoshin, po, ti na ndihmon dot që të na bësh këtë urën, thoshja urën jo, se unë do ndihmoj për ligje, po urën do ta bëj kryetari i bashkisë, ju duhet të shkoni në bashki për urën. Po na ndihmon dot se kemi ca që vijnë këtu dhe na vjedhin natën. Ti se bën dot se e grua, na duhet një burr. Do të thënë ka dhe një mentalitet ballkanik, shqiptar, ndoshta edhe mesdhetar, që gratë nuk i bëjnë dot të gjitha punët. Megjithatë ne kemi një ndryshim të jashtëzakonshëm, le të jemi relativ. Që vlen theksohet. Që vlen të theksohet. Se shumë vite përpara nuk e mendoje dot një ministër, 30 vjet përpara një ministre të mbrojtjes nuk e mendoje dot, ose një ministre të çështjeve, ose një zëvendës kryeministre, nuk mendojnë akoma që mund të bëhet një grua kryeministre, mezi për herë të parë në Shtetet e Bashkuara kemi një kandidatë grua, për herë të parë në shtetin më demokratik që mbahet. Dhe kjo është shumë interesant në fakt. Dhe kjo është shumë interesant, një krahasim mes Amerikës edhe dhe ne jemi një shtet, le të themi, që kemi një përvojë demokratike fare të vogël në krahasim me të tjerët. Edhe unë zakonisht e shikoj godën gjysëm plot dhe them, jemi shumë mirë dhe kaq. Ju çfarë mendimi keni për këtë çështje? Por, sepse edhe një presidente në Kosovë po e mban shumë mirë vendin dhe shumë me shembullin. Po. Një shembull shumë për ta. Kjo tregon që fa Kosova era e dytë që provon me presidente, si me zotë me zonjën Jajaga, po ashtu edhe me zonjën Osmani aktualisht. Shiko, ne, do më dhe shoqëria shqiptare, nuk ka ndonjë dalim ka shqiptare me pregatitje në leadership të grave dhe të burave. Ka gra vërtet shumë të formuara, me shumë të guximshme cilat mund të bëjnë këtë. Por, në shoqëria shqiptare, kemi realisht që shoqëri maskiliste, dhe ashtë donë tjetë, ajo e cila për mua e bojnë shumë që të diskutohet mes ne grave, është që të shofim veten. Dhe unë mendoj se në mënyrë të pandërgjeshme, armiku mi mati grave janë gratë. Dhe këtu nuk e di zonja Diana sa dakord është se para se të nisnim bisedën drejt për së drejti e patëm deri diku një mini diskutim të tillë. Po. Pak ta shpjegoj, edhe mund të trondis pak ato ndjenjat e tua feministe, por mendoj se është shumë e rëndësishme, po nuk e diskutuam në këtë formë, në nuk do ndryshojmë dot. Janë gratë në atë formë të pandërgjeshme, si thash, sepse janë pikërisht nga ajo pyetja që gratë e fshatit i kanë bërë Dianës që ke mundësi ta bësh ti këtë, po ti je grua, s'mund ta bësh, që këtu fillon. Që këtu fillon ajo gjëja e pandërgjeshme e cila na bën, i bën gratë që të ndajnë punët në mënyrë të gabuar kur janë në familjet e tyre, kur i lindin fëmijët, që djali dhe burri janë gjithmonë mbretërit e shtëpisë dhe vajza duhet i shërbejnë. Janë gratë të cilat e transmetojnë atë memorien e gjysheve, sërgjysheve, se jo ti e gocë duhet bësh ndrysha nga djali, që djali është më i rëndësishmi. Do me thënë, janë shumë gjëra të cilat duken si të vogla, por në fundit kjo është kultura, kështu krijohet tradita, dhe kjo është ajo që një individi merë që sa po lindë, dhe në qovë se aji nuk edukohet shumë mirë që sa po lindë, mos presim pastaj, se ne asë shkollat e politikës nuk i kemi për qënë, asë edukimi nuk e kemi për qënë që ta bëjmë gruan dhe vajzën tjetë e rëndësishme në shoqëri. Kështu që është shumë e rëndësishme ajo ushqimi për ditëshëm që merë në familje. Ju kuptoj, por edhe me zonjën Diana, po e diskutonim më parë, a nuk mendoni që është deri diku instikt i natyrës njerëzore përfshirë dhe vajzat dhe gratë këtu për të pasur vendin e tyre në shoqëri, për të mos qenë të diskriminuara, për të kërkuar të njëjtat mundësi po ashtu si edhe një burr, duke nisur nga vetë brenda familjes, duke nisur nga raporti me vllajin, nëse mund ta marrim kështu? Ose flet për instikt, pikërisht instikti nuk do veprojnë atë mënyrë, do veprojnë atë formë që s'ta shohin, sepse instikti është i mësuar që kur je fëmijë, se si duhet veprosh. Instikti pastaj, instikti ndryshe, formësohet kur ti ke një edukim, kur ke një debat shoqëror shumë të fuqishëm, kur ke modele të cilat duhet i ndjekësh shumë të fuqishme, atëherë krijohet ai instikti tjetër që thua, ndërsa instikti i parë është ai që ti nga cilat nga ke rjedhur, nga ke ardhur.
Ju kuptoj, po. Po, në vazhdim të kësaj që tha dhe Elsa, për shembull, le të marrim, unë mendoj që mentalitetet dhe kulturat e vjetra, në këtë rast maskiliste, patriarkale, nuk ndryshojnë në mënyrë revolucionare, ndryshojnë në mënyrë evolutive, janë me evolucion, janë të ngadalshme. Ti në një brez ndryshon një diçka dhe brezi tjetër shkon më tutje. Për shembull, gjyshja ime më thoshte mua, unë kam vetëm një motër, dhe gjyshja na thoshte jeni fatkeqe se jeni motra pa vlla. Mamaja ime nuk e thoshte kaq shumë, po unë nuk ja them, nuk ja kam thënë ndonjëherë vajzës time, kam qenë shumë e lumtur që kisha vajzë dhe jam e bindur që edhe djali im po të kishte dy vajza do ishte shumë i lumtur. Domethënë në brezin e tretë të familjes time, njerëzit mbendojnë kanë menduar ndryshe për shkak të zhvillimit. Për shkak 100 vjet kanë gratë, 100-120 që janë arsimuar në tërë botën. Më përpara vetëm pak të aristokracisë të noblesës kishin mundësi të arsimoheshin. Dhe ndryshimi në këto 100 vjet i pozitës së gruas në mënyrë evolutive është krejtësisht i ndryshëm me 2000 vjet. Ke pasur një mbretresh, po se i takonte nga genealogjia, jo nga lufta për të vënë gra dhe njerëz në, nuk ishte në mënyrë demokratike. Nuk ishte se ishte burr apo grua, ishte se i takonte se s'kishte djalë mbreti. Por nuk ishte se kishim gra në pozitë, nuk do të thoshte kjo. Kurse sot ti e ke ndryshe fare situatën, ti mund të luftosh, si thot Elsa. Po. Edhe pavarësi sa luftojmë ne, se ne kemi një përvojë shumë të vogël dhe nuk kemi mësuar, kemi bërë gjëra deri për gjysmë, kemi arritur, shumë që kemi arritur, ndonjëherë shkojmë mbrapa. Edhe mua vjen keq kur shkojmë mbrapa se mezi është fituar ajo gjë për shembull. Por e tër kjo ndryshon ngadalë dhe ndryshon vetëm me edukim, jo vetëm në familje dhe në shkollë. Mua më kujtohet kemi bërë një herë luftë për abetaret, që babajnë e tregojnë duke lexuar gazetën dhe mamanë duke e kurosur, që këtu ti e vë diskriminimin. Që këtu e vë ndryshimin, që mamaja le të jetë profesori universiteti, duhet të e kurosi, babai do lexoj gazetën. Mirë, megjithatë ne sërish e lidhim me politikën, e lidhim me politikën se aty kemi gra të cilat janë pjesë e hartimit ligjeve, ndoshta duke nisur që tek tekste shkollore formulimi. Sa bëjnë edhe gratë, sa bëjnë gratë në kuvendin tonë për të ndihmuar gratë dhe vajzat. Unë mendoj me aq përvojë sa kam pasur brenda ose aq sa ndjek nga jashtë, sa mund ta kem ndjekur, gratë janë shumë aktive në komisionet e sociale, të arsimit, të kulturës, do njëherë unë bëhem me dyshim nga që janë vetë njëri kulturës dhe mërzitem se i njohë më shumë me detaje, por nuk është çështje gjinore, është do njëherë është çështje paragjykimi, anashkalimi, është çështje kështu që e kanë dhe burrat dhe gratë, nuk e kanë vetëm burrat. Zonja Elsa mund të na bashkohet të ndërkohë për mes Skype-it? Dhe ndërkohë jo, po kujtoja, po mendoja diçka për atë që tha Diana në lidhje me atë që gratë kanë arritur. Ajo që gratë kanë arritur nuk është një arritje fare thjesht, ndryshohet një ligj, bëhet një lloj aktivizmi dhe ndryshohet diçka. Kjo që ndodh për shembull me abortin në botë dhe pse amerikanët, shumë amerikane janë të trishtuara, është se ligji kundër abortit është kthyer përsëri në shumë shtete të Amerikës. Dhe kjo nuk i bën mirë, jo vetëm atyre grave të momentit, të cilat nuk e kanë atë liri e tjerë e tjerë, por nuk i bën mirë as lëvizjes feministe. Sepse abortit paktën ka qenë një nga pikat kryesore të lëvizjes së grave për shumë vita. Dhe arritja dhe fitoria që patën me ligjin për abortin, sidomos në vitet, domethënë në vitet 60 social në Evropë dhe në Amerikë, është një gjë e jashtëzakonshme, një arritje shumë e madhe. Dhe tani kjo kthehet mbrapsht, kështu që kjo është, prandaj them që shpeshherë ne anashkalojmë një çik një gjë e cila duhet jetë shumë e rëndësishme. Sigurisht gjërat nuk ndryshojnë shumë shpejt. Sigurisht janë pjesë e kulturës në fundin. Gjithë ato që këto që po flasim, jam gjithmonë pjesë e kulturës e një tradite që njeriu e mban natyrshëm brenda vetes dhe nuk e kupton që duhet ta ndryshoj. Por të flasësh për këto gjëra është shumë e rëndësishme. Të flasësh në mënyrë të qetë, të flasësh, ta shpërndash mënyrën se si do shpërndaret ai lloj debati dhe kjo është një mënyrë shumë e rëndësishme, kjo është një gjë shumë e rëndësishme, e cila duhet ndodhë në shkolla, në përgrupe, dhe sigurisht në media. Do me thënë, media është ajo që në paka shumë në bletë njërësit, po së duhet jetë vetëm ajo, sepse media ka këtë... Ka shumë qështje të cila për të mbledhur njërësit dhe për diskutuar.
Ishpra, gratë këtë vetë duhet ta bëjnë, dhe prandaj çdo grua që e quron veten pjesë aktivizmi duhet ta ketë në pikësynim këtë gjë, që të bisedojmë me të tjera, s'ka nevojë të jemi përballë medias, kemi nevojë të jemi përballë njëra tjetrës dhe të flasim. Kështu që e vetëm kështu mund të ketë një vazhdueshmëri. Shikon, nuk është se Shqipëria në këto 30 vjet s'ka pasur momente të tilla, ka pasur momente fantastike er pasere. Fillimi madje ka qenë me shumë shpresë se do t'i bënim gjëra dhe më shpejt. Po. Por edhe realist të shohim se tani kemi një rënje shumë të madhe të këtij lloji aktivizmi. Shoqëria civile është shumë e dobët. Shoqëria civile është gati. Unë, siç kam thënë, ne nuk kemi lëvizje grash, ne kemi projekte grash. Kështu që kjo është një fatkeqësi, domos për vende si Shqipëria, e cila nuk ka as kaluarën e Francës, as të Suedis, por kemi nevojë që ta bëjmë atë. Dhe një gjë tjetër e cila është shumë e rëndësishme, tim kush jemi, dhe këtë nuk e kemi të qartë. Ne kemi pak a shumë të njohurim mbi periudhën komuniste, si ka ecur, dihet që ishte diktaturë, ka pasur dhe ai ato momentet e caktuara kur gratë mund të kishin, ose kanë hapur një çik sytë, pavarësisht se ç'bën të sistemi, por ne s'kemi idenë se çfarë ka ndodhur në periudhën e viteve 20-30, që ka qenë një nga periudhat më interesante që ka pasur Shqipëria, sepse ishte shumë e natyrshme. Shoqatat e grave, gratë intelektuale cilat kanë punuar, do me thëmë ishte, është një gjë të cilën nuk... Shoqata grua shqiptare asaj kohë, për shumë dhe ishte në 36 vëndet të Shqipërisë, kishte degët e veta. Të gjitha këto të pak të ne nuk i diskutojmë për t'i njohur, nuk e kemi asë në tekstet e historisë. Dhe duke i njohur, ne forcojmë identitetin tonë. Do me thënë, edhe i kaluara, jo i kaluara e të tjerëve, po i kaluara jonë, na bën mirë t'a njohim. Pa diskutim që po, duke mos e njohur rrezikojmë që ta përsërisim kur nuk është pozitive si në këtë rast. Megjithatë, edhe pak minuta kemi në dispozicion për të diskutuar, do doja të mbetemi tek politika, meqense nisëm me gruan politik, ndoshta duke e marrë edhe si një pikë në cilën mund të bëjë edhe atë ndryshimin tek pjesa tjetër, por që siç duket ju jeshini ndryshe që nis nga pjesa e gjerë për të pasur më pas edhe përfaqësi deri në pozitat më të larta. A mund të cilësoni, mund të veçoni ju gratë të cilat janë, kanë qënë pjesë e politikës tonë që mund të drejtojnë shumë mirë këtë vënd, janë një model shëmbull shumë i mirë, mund të kenë poste, mund të kenë role, ndoshta edhe në pozitat më të larta, kryeministre, presidente vëndit. Ka pasur, ka brënda parlamentit, jashtë parlamentit, gra ka gjithandej. Unë do i rikëthejmë pak medias që thatë ju. Pa. Për shëmbull, në sektorin tuaj, sa shumë gazetare kanë në Shqipëri? Në terenet të vështira, natë për natë, ditë për ditë në lajme, në shikojmë vajza dhe gra, të guximshme, të zgjuara, që japin njoftime, që raportojnë, por në dark, në emisionet analitike, janë gjithmonë 4-5 bura dhe rallë herë nga një vajzë gazetare, nga këto që e njofin shumë më mirë Shqipërinë po. Dhe këtu është një lloj për mua diskriminimi shumë i sofistikuar. Ju mendoni ndodh vetëm tek media, jo, gazetaria? Jo, ndodh, po, me që jemi në këtë fushë. Sepse dy jepja një përgjigje, edhe ne kur realizojmë emisione, si që edhe kjo hapësirë në cilën e jemi, vazhdimisht kur tentojmë, tëftojmë gra, vajza, janë shumë të stepura, është shumë e vështirë për të bindur gra dhe vajza, dhe kjo do një diskutim më vetë, ndërsa kur ftohen, djem dhe burrat janë shumë më të disponueshëm për të ardhur. Është shumë e vështirë me gratë dhe vajzat. Kam një shpjegim të vogël, po mbase nuk mund. Jo, mund ta marrim. Unë personalisht jam kurioze, sepse është vështirësi që e ndesh çdo ditë në punën time dhe me stafin që punon paktën për këtë emision. Ky është një, këto janë dy sektor, politika dhe media, ku gratë duhet të kenë një kurajë dy fishe nga gratë e tjera. Dhe kam një përshtypje që nga një të prirje që ndodh në media që duhet të grinden dhe të shahen ata që marrin pjesë aty dhe me fjalë të rënda, gratë stepen. Edhe vajzat nuk duan të hynë në atë fjalor ose në atë gjë. Kjo të ndodh edhe në politikë, do një kuraj shumë të madhe ta përballosh atë trysnif, juhe urrejtjeje. Ju që të bonë politikë, sepse një pjesë e emisioneve janë emisione me tematika sociale. Ndodh edhe në politikë, thash, në debatet politike. Do me thënë, gjuhën e urrejtjes shumë të madhe që përdorin burat për gratë është e vështirë në një herë të përbalojnë. Edhe ndoshta dhe në emisione ndodhe një ta gjërë. Nuk e di, kjo është një përshtypje imja, edhe që e kam ndjerë unë her pasere.
Po, ndërkohë zonja Elsa, për... Po? Raport me Dianën, shumë e vërtet që grua është më e ndjeshme, në natyrën e saj është më e ndjeshme, më e vëmendshme ndaj fjalëve të tjerëve ndofta. Por unë nuk e di, dhe kjo ndofta është një pyetje interesante për të bërë, sa të ngarkuara janë gratë apo vajzat për të zgjedhur dhe për të qenë vazhdimisht në këto lloj debatesh, edhe kohën, edhe impenjimet që kanë. Se duhet jemi realiste, shumë gra janë nëna, kështu që unë nuk e di se sa funksionon ajo ndarja e punëve. Ne thamë që kërkon sakrificë. Kërkon sakrificë kjo gjë që duhet bërë në disa forma. Atë themi, prandaj është shumë e rëndësishme ato gazetarët sidomos, gratë aktiviste, shoqëria civile, gjithmonë kam thënë këtë dhe gjithmonë imit, që nuk duhet ta mendojnë këtë si një gjë e cila bëhet se bëhet. Jo, duhet ta mendojnë si sakrificë. Ndryshe mos ri atje në atë pozicion, bëj diçka tjetër e cila se kërkon këtë sakrificë. Duhet ta edhe puna jashtë oralit. Lëvizja feministe ose çdo lloj lëvizje për mendimin tim nuk janë projekte, janë në çdo kohë. Do me thënë të mendosh ditën, natën, në momentet vështira, të sakrifikosh, të ndofta të sakrifikosh veten tënde, edhe reputacionin të një vend siç është Shqipëria, sepse natyrisht një grua e cila bën duke se bën çfarëdo, por sa përballon ajo atë reputacion i cili krijohet brenda familjes, te burri, te vëllezërit e burrit, te familjë, te prindrit. Do të thënë është shumë duket në duke sikur është janë gjëra të thjeshta, po mendoj se këto përbëjnë këto gjëra në duke të vogla përbëjnë atë që të përditshme në njeriu, edhe nuk është kaq kollaj ti rregullosh këtë. Kam edhe një pyetje të fundit për ju, zonja Elsa. Mbetemi tek politika, me qënë sa aty e nisëm dhe ma ato dua të mbyll. Për ju personalisht, ka pasur një grua e cila është në politikën tonë, ka qënë që mund tjetë kryeministre, pëse jo shumë e mirë në këtë vënd, ose mund të bëj këtë rol? Ta një them drejtën tim duket ke marë përsi për që në nxjerrësh një emër, që ta fësh një qikte interesantë, për këtë mendoj që ka gratë të cilat ka bëjnë këta. Nuk mund të t'jap dot një emër, por mendoj që ka gratë. Dhe s'ka nevoj të flasim vetëm për gratë të cilat janë sot në politikë apo janë në parlament. Jo, e thashe, dhe që kanë qënë, dhe që kanë qënë më herë. Edhe që mund të jenë aktualisht. Do dalin dhe brezat e reja. Po pra. Ka shumë të rinj pasta që duan të merren me politikë dhe mund të jenë në një pjesë shtytëse shumë e mirë dhe një mundësi shumë e mirë për të qenë. Shiko, nuk di ç'të të them tani, sepse të drejtën kur kam kështu frymëzime të tilla zhvenjem. Por mund të them një gjë tjetër, që lufta e burrave ndaj grave është shumë e madhe në Shqipëri dhe është instiktive. Nuk është një luftë me cilën ata merren shumë për të bërë një strategji etj. Gratë kanë më dorë për fatkeq. Shumica e grave në parlamentet tona janë drejtuar nga dëshirat e burrave, edhe nga politikat e burrave. Kështu që jam shumë kritike me atë që ndodh në politikën shqiptare, se sa të jem aq e frymëzuar për të gjetur me dojë mos një emër. Vetëm mund të them këtë që sigurisht që ka gratë forta, gratë mençura, të cilat do mundin të sëmbrapsin dhe atë fluksin e madh dhe armiqësor në dukje, dhe me thëmë të burave. Se në qofë se je kunder një gjë cilën natyrshëm duhet të pranosh, vetë vetë ju bësh armiqësor. Nuk mund të them, sa bëj do të qefin sot për të gjetur dhe për ta bërë edhe më interesante emisionin. Zonja Diana, një mesazh që ju keni për të përcjellë për gjithë shikuesit e cilët janë duke na ndjekur. Besoj interesant ishim gjithsesi me emër pa emër deri tani është vetë tema interesante. Përçëm si ka qëllimi dhe të arrim sa më shumë gra, apo jo? Pa diskutim. Jo, mesazhi është ky që asnjëherë gra dhe vajza mos hiqni dorë. Mos hiqni dorë. Ato që duan politikën le të futen që të reja dhe ta njohin se do dhe ajo. Do dhe ajo shkollën e saj, edhe politika. Nuk bësh politikan si i bëjmë në njerëzit nga njerë, që i marim nga asgjëja dhe i futim aty, po do dhe ato hysh që, po të kesha të prirje, si ke për matematika, po për një gjithë tjetër, ky është mesazhi që mos iqni dorë, vazhdoni, mereni postin dhe bëjeni mirë.
dhe mësoni nga gjërat e mira të së shkuarës. Unë ju falenderoj shumë që kisha në studio. Faleminderit edhe ju zonja Ballauri që ishin në këtë lidhje të drejtë për drejtë. Ishte kënaqësi të diskutoja me ju një tematikë të tillë.